Në një botë ku njeriu shpesh ndihet i vetëm në mendimet dhe sfidat e tij, ka një forcë që qëndron gjithmonë pranë nesh. Një udhërrëfyes i heshtur, një mbrojtës që nuk shfaqet me sy, por ndihet me zemër. Ai është udhëheqësi yt shpirtëror, drita jote e padukshme. Kur jeta bëhet e vështirë, kur ngjan sikur të gjitha dyert mbyllen, shpirti yt nuk është kurrë pa drejtim. Pikërisht atëherë fillon kontakti me udhërrëfyesin shpirtëror. Shenjat e tij janë të buta, sikur era që prek fytyrën tënde në një moment reflektimi. Mund të jetë një mendim që të mbron nga gabimet, një shenjë në kohën e duhur, ose një person që shfaqet papritur dhe të ndryshon rrugën. Mos i quaj rastësi. Asgjë nuk është rastësi kur shpirti yt kërkon ndihmë. Në këtë seri, do të zbulojmë së bashku gjithçka rreth pranisë së tij, si të dëgjosh, si ta dallosh, dhe si ta pranosh ndihmën e tij. Ai tashmë është pranë teje, thjesht pret që ti të vësh re shenjat. Ka momente kur dëgjon një zë të butë në mendjen tënde, një mendim që nuk e di nga erdhi, por e ndjen si të vërtet. Ky nuk është imagjinat. Është udhërrëfyesi yt shpirtëror që komunikon në mënyrë delikate. Ai shpesh të paralajmëron për rreziqe, të frymëzon të marrësh vendimin e duhur, ose të jep qetësi në situatat më të vështira. Ky zë është gjithmonë i qetë dhe i dashur. Nuk të shtyn me forcë, por të udhëzon me urtësi. Sa më shumë të meditosh, të reflektosh dhe të pastrosh mendjen, aq më i qartë bëhet ky komunikim. Dallon ndryshimin. Mendimet e frikës janë të zhurmshme. Udhërrëfyesi flet me paqe. Nëse së fundmi ke ndjer një shtysë të fortë për të ndryshuar diçka në jetën tënde, një ndjesi që vjen nga brenda dhe nuk të lë rehat, është shenjë e tij. A të ka ndodhur të mendosh për dikë dhe ai person të telefonojë menjëherë? Të kërkosh një përgjigje dhe papritur ta shohësh shkruar në një vend të papritur? Këto nuk janë lojra të universit. Janë udhërrëfyesit në veprim. Udhërrëfyesi yt krijon lidhje të padukshme mes ngjarjeve për të çuar në rrugën e duhur në momentin e duhur. Ai përdor simbole, numra të përsëritur, takime të paplanifikuara. Çdo mesazh është një fener që ndriçon hapin tënd të radhës. Kur vëren sinkronicitete të shpeshta, do të thotë se je afër një zbulimi të madh shpirtëror. Ai po të tërheq drejt asaj që është e shkruar për ty. Ndonjëherë mund të ndjesh sikur dikush të prek supin lehtë, si një dorë që të jep ngushëllim, ose një rrymë të ngrohtë që kalon nëpër trup pa asnjë arsye fizike. Këto janë shenja të drejtë për drejta të pranisë së udhërrëfyesit. Në momente brengosje, ai mund të të përqafojë energjikisht për të thënë: je i mbrojtur. Në momente dyshimi, mund të të shtyjë butë përpara: mos u dorëzo. Mos i injoro. Bëhu i vetëdijshëm. Ndjesitë shpirtërore nuk janë iluzione. Ato janë porta drejt komunikimit të vërtet. Kur shpirti yt fle, komunikimi bëhet më i qartë. Udhërrëfyesi dërgon mesazhe nëpërmjet simboleve dhe njerëzve që shfaqen në ëndrat e tua. Ndonjëherë ai vjen vetë, si një figurë e bardhë, një angjëll ose një njeri i panjohur që të flet me qetësi. Nëse përsërisin të njëjtat simbole, rrugë të ndriçuara, dritë, ura, zogj të bardhë, ato janë shenja drejtuese. Dëgjojeni. Zgjohu dhe pyete veten: çfarë më tha kjo ëndër? Në dhëmë të errët, një ndriçim i çuditshëm. Një hije drite që lëviz pa burim. Nuk është fantazi, është prezenca e tij. Drita është gjuha e shpirtit. Në momentet e pasigurisë, ai të tregon rrugën. Kur ndihesh në terr, ai ndizet si një yll brenda teje, një fllad i ftohtë në qetësi. Ose një nxehtësi që përqafon trupin në momente ankthi. Energjia e udhërrëfyesit ndryshon rrethin ku ndodhesh. Kur je në rrezik shpirtëror, një ftohtësi të paralajmëron. Kur je në të vërtetën, ngrohtësia të siguron. Një aromë lulesh, temjani, ose diçka që të kujton fëmijërinë dhe qetësinë. Kur shfaqet pa arsye, është udhërrëfyesi që të kujton: nuk je vetëm. Kjo aromë është autografi i tij, elegante,
e pastër, hynore. Macet shikojnë një pikë të padukshme dhe përshpëritin. Qentë afrohen tek ti pa arsye, me bishtin që përdridhet. Kafshët shohin energjitë që sytë tanë nuk i kapin. Kur ato sillen çuditshëm rreth teje, dije. Shpirti yt është i mbrojtur. Një derë që mbyllet dhe një tjetër hapet menjëherë. Mund të jetë punë, mundësi, njerëz të rinj. Udhërrëfyesi yt nuk lejon të humbësh atë që nuk është për ty. Kur një rrugë hapet lehtë, shpirti të thotë: eci këtu. Ndonjëherë shpëtohesh nga një rrezik pa e kuptuar. Një hap i gabuar që nuk e bëre. Një aksident që nuk ndodhi. Kjo është dora e tij e padukshme, që të tërheq mbrapa nga humnera. Ai nuk të lë të biesh. A të ka ndodhur të dëgjosh dikë që të thërret, por askush nuk është aty? Është shenja që kërkon vëmendjen tënde. Mesazhi është i qartë. Dëgjo, kam diçka për ty. Një i huaj të ofron ndihmë në momentin e duhur, pastaj zhduket. Këto nuk janë njerëz të zakonshëm. Janë dërguar për të mbrojtur. A ke ndjerë ndonjëherë se koha u ngadalsua në një moment kritik? Kjo ndodh kur energjia e tij mbrojtëse ndikon në realitet. Ai të jep çastin e duhur për të marrë vendimin e duhur. Udhërrëfyesi yt është drita që Zoti vendosi pranë teje. Është një ëngjëll, një shpirt i urtë, një mbrojtës hynor. Ai ka një detyrë, të çojë në rrugën e shpëtimit dhe të së vërtetës. Nëse ke vërejtur qoftë edhe një nga këto shenja, atëherë ai tashmë ka folur me ty. Ti nuk je vetëm. Nuk e qenë kur vetëm. Sepse kur njeriu bie, ai është gjithmonë aty për ta ngritur.